Pas lajmit se nuk do të ketë shpërblime për policët, duket se edhe një tjetër kategori është bashkuar punonjësve që nuk do të marrin shpërblim për fund vit. Bëhet fjalë për 36.000 mësues, të cilët duket se edhe këtë vit nuk do të marrin shpërblim për festë. Për mësuesit duhet një fond i konsiderueshëm për të dhënë shpërblim, për shkak se bëhet fjalë për më shumë se 36.000 arsimtar. Për këtë shkak, thanë burimet nga Ministria e Financave, nuk është parashikuar edhe shpërblimi, pasi mungojnë fondet. Për këtë arsye, ekspertët e financave po mendojnë shpërblimin e mësuesve më gjerë gjatë vitit 2017 për t'ju dhënë një pagë. Edhe një vit më parë, qeveria shpërbleu vetëm 400 mësuesit më të mirë në të gjithë vendin. Ende nuk është zyrtarizuar, por për mësuesit dhe policët mungojnë fondet për shpërblimet e fund vitit. Por gjithsesi, qeveria do të vendosë në ditën e vijim, thanë burimet nga Ministria e Financave. Ndërkaq dihet raport të VMS nga burime pranë Ministrisë së Brendshme dhe Financave se më shumë se 11.000 policë nuk do të marrin shpërblim për festat e fundvitit. Burime nga Ministria e Financave sqarojnë se nuk është parashikuar shpërblim për policët në fondin prej 1.8 miliard lek, i cili do të shkojë për dhënien e 3.000 lekëve pensionistëve dhe shtresave në nevojë.